dy të rinë serm nga fshati Joshanis e komunës e Leposavishit, mbrëmjen sulmuar nga pjestar të policis speciale Rosu, kur forcët speciale i kanë takuar dhe me këtë rast ju kanë shkaktuar lëndime të rënda. Si që kanë firmuar për Kosova Online një nga serbet të sulmuar GM, A i dhe LG po levizin nga dal me makin kur antaret e Rosus i ndaluan dhe i nxorën nga makina dhe me pas filluan t'i godasin në kokë. Si që ka shtuar aja ta janë përgjuar nga 8 pjestar të forcave speciale me uniform dhe kanë këtë rast nuk kanë raportuar në polici. Pasul mit të rrit janë trajtuar në qendrën spitalore klinike në Mitrovicën e Veriut, ndërsa kirurgu kujdestar në këtë institucion, Nikola Radojqiç ka deklaruar se gjendja aktuale të rinjeve të lënduar është stabile dhe se ata janë liruar për trajtim shtëpiak pas marrjes së ndihmës. Arrestimi Zlatko Arsiçit, babaj të tre fëmijëve nga fshati Anjovici i Kamenicës, është një formë re e presionit dhe ngacmimit ndaj të cilëve janë të ekspozuar serbët në Kosovë dhe metohi veçanërisht në jug të Ibrit dhe të cilët janë gjykuar nga Prishtina në publik para përfundimit të procesit gjyqësor njoftoi zyrja për Kosovë dhe metohi. Si shtuhet nga Prokuroria Speciale në Prishtinë, ish pjesëtar i policisë së Kosovës Zlatko Arsiç është arrestuar në ndyshim se ka kryer krimi lufte kundër popullatës civile gjatë konflikteve të armatosur në Kosovë në mars të vitit 1999 në Kamenicë. Zyra ati ka afruar ndihmë juridike falas Arsiçit, ndërsa kryetarja organit e përkohshëm të Kamenicës së Kosovës, Tanja Aksiç, e ka vizituar familjen e tij sot në mëngjes dhe u ka afruar ndihmë dhe mbështetje. Në të njëjtën kohë, ata kanë theksuar se nuk ka të drejtë dhe drejtësi për serbët në Kosovë dhe metohi, se vendimet e tyre të bazuar në qesin politik dhe etnik shqiptohen publikisht, gjë që cenon prezumimin e pafajësisë dhe mohon të drejtën për gjykim të drejtë. Ata shtojnë se zyra për këtë do të raportojë tek institucionet ndërkombëtare që veprojnë në zonën e Kosovës dhe metohisë. Lista serbe ka vlerësuar sot se arrestimi Zlatko Arsiçit nga fshati Ajnovc i Kamenicës ka paraqitur asnjë dëshmi të fajit të tij në sytë popullit serb, duket si presioni dhe friksimi i qartë i këtyre nga institucionet e Kosovës dhe regjimit Albin Kurtit me qëllim të dëbimit të popullit serb. Goditja ministrit Safari Gjelal Sveqa, cili flet për kënaqësinë e drejtësisë dhe fajin e Zotit Arsiç para çdo vendimi gjyqësor, shqetëson të gjithë serbët dhe të gjithë ata që duan të besojnë në ligj dhe drejtësi. Postulati bazis e cilit është se askush nuk është fajtor darësa dëshmohet ndryshe. Gjë që fatkeqësisht nuk vlen për serbët në Kosovë dhe metohi, thuhet në një deklaratë të listës serbe. Lista serbe u bën thirrje institucioneve të Kosovës që të nisin procedurat dhe të kërkojnë llogari nga ministri Gjelal Sveqa dhe kodo tjetër që paraprakisht shpallin fajtor një njeri të pafajshëm duke etiketuar atë dhe familjen e tij si dhe mbar kombin serb. Ambasadori amerikan Christopher Hill beson se dialogu ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës po shkon në drejtimin e duar, por se është shumë herët për të vlerësuar rezultatin e takimit të fundit mes presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministit të Kosovës Albin Kurtit në Bruxelles. Duke theksuar se ajo është i rëndësishëm që pas 10 vitesh të formohet Asociacioni i Komunave me Shumicë Serbe. A i theksoj se kur është fjala për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, asnjëra palë ende nuk ka rënë dakord për asgjë dhe se duhet të pritet rundi tjetër i bisedimeve për të vlerësuar se deri ku ka arritur dialogu. Mendoj se është e rëndësishëm që çështja të zgjidhet që pas 10 vitesh përfundimisht të formohet Asociacioni i Komunave Serbe dhe që shumë e shohin këtë si një test nëse bashkësia ndërkombëtare është seriozisht e interesuar për zgjidhjen e kësaj çështje dhe mund të them se është. Duhet vetëm durim, theksoi ai. Ambasadori Italis në Prishtinë Antonello De Rio ka thënë se Beogradi dhe Prishtina duhet të arrijnë njohje reciproke duke shtuar se propozimi Europian është një fazë ndërmjem dhe ka theksuar se nga kryeministri Albin Kurti kërkohet themelimi i Asociacionit të Komunave Serbe.
Ekziston një angazhimi të dy liderëve për të avancuar parimet e vendosura në marrëveshjen bazë. Megjithatë që marrëveshja bazë të funksionojë, duhet të ketë marrëveshje për atë dokument i cili përcakton hapat që do të mundësojnë zbatimin e kësaj marrëveshje deri o vurin e dukje dhe theksoj se nëse propozimi europian do të mund të arrijet maksimumi mes palëve në dialog. Si qëta, ai Serbia dhe Kosova do të duhet të arrijë një marrëveshje për njohje reciproke për para se të antarsohën në bashkimin e Europian. A i theksoj se vendet që nuk e kanë njohur Kosova njën duke parë me shumë kujdes se çfarë do të pasoj nga negociatat duke thënë se nëse arrijet një marrëveshje mes Beogradit dhe Prishtinës si shto taj në nivelin e Europian do të ishte një ndihme madhe për këto vendet të ndryshojnë qëndrimet e tyre. Deputetja Partisë Demokratike të Kosovës, Ariana Mosteus Shoshi, ka vlerësuar se kryeministri Albin Kurti ka shkelur një parim kysh në marrëdhënien e tij me Serbinë se nuk ka marrë kërkim falje nga Serbia dhe se ka harruar plotësisht të pagjeturit për cilë ekonomia online. Jemi dëshmitar që përveç se është ullur, e ka biseduar e ka harruar fare këtë çështje që ka qenë kushti kyresor për të. E pam që në marrëveshje çështja të pagjetorëve trajtohet në mënyrë krejtësisht periferike. Në qendër kemi asociacionin të komunave serbe dhe në asnjë mënyrë nuk merret me të zhdukurit, ka thënë Musliu Soshi. Ajo gjithashtu theksoi se kjo është çështje trajtuar në pikën e marrëveshjes që do të diskutohet më vonë, por se fati i të zhdukurve nuk është në qendër të vëmendjes siç është premtuar. Moti sot do të jetë pjesërisht me vranësira dhe pak me diell. Vende janë të mundshme rreshje të shkurtra shiu. Temperatura më e lartë e ditës do të jetë deri në 18 gradë Celsius.